Shembulli më i madh i Kuranit famë lart, që u bë shembull për gjithë zullumqarët, për gjithë padrejtët, për gjithë kriminalet. Farauni, lanetullahi alej. Firauni, në Kuranin famë lart, është simboli i kujt? I padrejtësisë. Musaj a.s. provedi i të madhit Zot, simboli i kujt? I drejtësisë dhe i mirësisë. Faraoni kush ishte? Që kur i than, sa lindi Musaj a.s. lindi, dhe ato magjistarët që i kishte, ato njerëzit që parashikonin me yjet, astrologët, i than që ka lindi fëmi që do të rëzoj pushtetin tëndë. Imaginon në qëfar niveli kriminal ishte, tha, s'ka problem, vritin i gjithë fëmi që lindin dhe kanë lindë këtë kohë. Hashalillah! Fëmit, ju kujtohet, i thot Zoti Beni Israilve, kur Firauni ja u vrau fëmit dhe ja u lanë nënat gjallë. Ka dhimbje më të madhe për prindin? Pse i than që fëmija do lindë një fëmi nga Beni Israilet që ty do të rëzoj pushtetin, tha vriti gjithë fëmit. Pra, kur vres fëmit, më i tjere ti ke vra. Slogaritet më i rrituri kur ti ke vra fëmi. Dhe u bo simbol i Kuranit famlart për padrejtsin. Por... Po e subhanallah l'adhim për nga Kurani. Madhështi e madhe për nga Islami. Madhështi e madhe për nga shpjegimet. U rrit Musaj a.s. a i vazhdojte. Që kur ishte i vogël, që ishte Musaj, a i kështë vra fëmit, kriminel, vazhdoj. Musaj a.s. a shkoj 20 vjesh, 20 vjet i kështë vazhdu me krima i. Diktatori i madhë. Zotë i gjithësis ka ligje, ka regula, len afate dhe për kriminele dhe zullumqare dhe të padrejtët. Len afat jetë për gjithë se cilin. Kur vdes, fillon logaria. I thot Musës a.s. mbas i bëhet profet. Hel, ata ke hadithu Musa idhna dahu rabu biluatil muqaddesi tua. Terdi informacioni për Musa, kur Zoti i foli ati me të folur drejt për drejt, si askujt tjetër. I thot, sundusi madhe gjithësis, duhet me shku e ka pas mdor në qast faraonin, hamanin, zulumqarët dhe poplin që e ndishte në qast me i shkretu. Jo, Zoti është më mëshirues i mëshiruesve, i jep gjithë secilit afat dhe argumente që të kthej. Me dhunë nuk i bën të mirë. Kushtet për të bërë të mirë ja ka lënë gjithë botës. Thotë, shikoje një perl nga Kurani. Merë një enë të madhe me mjalt nga Kurani famlar. Ka thënë Musajs dhe Harunit që ishte profet, dy vëllezërve. Musajs dhe Harunit, të dy profet. Tha, shkoni ke faraoni se ka tepru me zullume shumë. Por, shikoje tani islamin, real dhe të dalosh islamin falc. Shofësh islamin bio, të kuptosh atë që nga të rohet rrugës. Thot, shkoni ke farauni, fëkula lehu kaula lejjina la lojete dhe kërua u jaksha. Kurani e thot e po, shkoni ke zulumqari më i madhe botës, folin i ati fjallë të buta. Fëkula lehu kaula lejjina, fjallë të buta të mla, të mira që aji... Pse këshu? Pse të kërkoj Zotë Gjithësi zullum qajt më të më të botës të i folet këshu? Sepse tha ndoshta, mediton dhe këthen, ose i friksohet sundusit vërtet Gjithësis. Dhe, subhanallah al-adhim, shkon Musaj dhe i flet fjallë buta dhe të menqëra faraonit. Qfar? Shkoj dhe faraonit si shte mësu kur që dikush me i fol ati me i dhonë mënd. I pëtë vetëm a i mënd. Cilësi e diktatorve. Dikush me i dhonë mënd e vret në vend. Këtë dhe shme bodhe me Musa. Tha për shfar ke ardhë? Tha nga Zoti Gjithësis. Tha u ma Rabbul Alemin. Tha kush është ky Zoti Gjithësis? Unë jam Zoti. Tha u sjof tjetër, unë jam mësundusi. Kush është u ma Rabbul Alemin? Tha Firauni, Musas. Kush është Zoti Gjithësis i po mflet? Rabbu semawati wal ardi ma baina huma in kuntum muqinin. Tha Zoti që ka marrë unë është Zoti i qiellit dhe i tokës dhe çka ka ndërmjet tyre, më qofse ti do të bindesh me argument. Ai i pa ato këshilltarët më ja çësh ky që mflet mua me këtë ton. Po kur flet në emrin e Zotit ka nevojë për seriozitet. Tha Rabbukum wa Rabbu abaikum al-awwalin. Tha Zoti yt që të ka kriju ti se si nga rastia. Dhe Zoti i prindërve tuaj dhe gjenologjive më përpara, që nga njeriu i parë që u kriju. Tha mëse vazhdon me këtë ton, me këtë seriozitet, unë do të burgos. Tha Rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum taqilun. Tha ka marr me ju zgjuj juve nga gjumi. Ka marr nga Zoti i lindjes diellit dhe i perëndimit diellit dhe çka kanë ndërmjet tyre, nëse doni logjikën ta vendosni në punë. Në mos jetoni mo me pasion dhe me ves. Faraoni kundërshtoje, kundërshtoje, desh me evra Musane, desh me e burgose me rath. E vazhdoj zulum mas zulumi, vrasje mas vrasjesh. Krim mas krimi, padrejtësi mas padrejtësie i madhi që Zot ka vendos afat. Mbas i dha argumentet mdhaja u detyru që Musane dhe Beni Israilot ti lejoj dhe t'ikin. Por në tokën e premtume, Kuran, drejt për zdrejti,
Dhe mas ju njësë Musaj, unisë dhe popli i Bene Israel e mendohet rrëdhë 600.000 vetë, zhullum qari dhe i padrejti nuk e manë fjallë. Veti liroj, veti la, i kështë robru, dhe mbas ju ato hikën, i padrejti dhe zhullum qari i është pushë me gjakun e keqa. Dhe tha si do hikin këto se ne i kemi pas slaver, i kemi sklavëru, kush do punoj tani nga Egjipti, kush do punoj nga njerëzit tonë, ne i kemi pas slaver, atëherë shkojmë t'i kthejmë dhe t'i vrasim ato që jetë drejtojnë, Musajin me shok. Dhe imagjinoni, ato ishin me familje, me fëmijët e tyre, me pasurinë e tyre, kishin gjithë jetën e tyre. Dhe Musasi tha, sumdus i madh i gjithësisë, dëgjoj këtë, pashat madh i Zot, kush është me Allahun sum kurr, kush nuk është me Zotin, është i humbur gjithmonë. Pas haro, ma këtë mbaje mend. Kush jeton me krijuesin e gjithësisë që krijoi dhe njeriu, nuk humb kurr. Kush u largon ndaj atij që krijoi gjithçka, sfiton për gjithmonë. Edhe i tha, Musa, kjo është rruga. Edhe iku Musa i alejhiselam me 600.000 për Ben Israile, me fëmijë, me pasuri, me gratë, me imagjino çdo gjë e kësaj bote. Faraoni mbasi u nisën, u pendu për fjalën që kishte dhënë. Shkoi si komandant i forcave të armatosura që ishte të ushtrisë dhe i tha ngrehuni, ja ngreti gjithë ushtrinë këmb, tha ti vrasim, ti masakrojmë, ti robrojmë përsëri. Po Zoti kishte duruar shumë. Duke e lënë që ai të pendojë dhe të kthehej. Se Zoti nuk i dënon për njerëzit, i ka krijesat e veta, njerëzit e vet. Dhe nisët faraoni lanetullahi alej, e ngren ushtrinë me mendimasi të madhe, duke menduar tani që ato armatim nuk kanë gjë, nuk kanë, i kanë dorë i vras, harroi të madhi Zot. Musa i rrugës që i kishte thonë, shundu si madhi gjithësisë me shku ishin rrugët, sa po fillon të, këtë ishte deti, këtu ishte një mal me rrugë shumë të ngushta, që kur e panë ato ushtrinë e faraonit, mbarun njerëzit nga frika. O khala ashabu Musa, inna le mudrekun, tha Musa, gjithë gjithë nga vlejti. I pjesë atyre që ishin më tavërmit, tha asë gjithë nga vlejti, këne është rrugën ngushta, ato do të nga arinë, armatimi të gjyre shumë i madhë, s'kemi asë gjë, këne është deti, s'kemi asë shansë të kalojmë këtu, tha gjithë gjithë pas ka shenë pavlerë. Çdo gjë që na premtove nga i madhi Zot humbi, sa i është kriminal i madh do të na vras. E kishte treguar që ishte mizori i madh. Tani imagjinoni, edhe njerëzit e afër than, do humbim, u shkatrum, s'kemi ku shkojmë, rruga është shumë e ngushtë, ku kalojnë dot gratë aty, ku kalojnë dot fëmijët aty, ku kalojnë dot me pasuri me kafshët që i kishin. Ne u shkatrum, inna le mudrekun, ne mbarum. Kella. Gjigandi i madh. Shembulli i vërtetë i kësaj bote. Kella inna ma ja rabbi se jehti. Tha esh një aty. Pushoni që të gjithë. Kur së ndodhë kjo? A njini pra kush është shumë dozi madhi gjithësisi i thot, i shka e bëhu dhe e bërë. Të bërë e këllë dhe i bje një lë mulku, ala kur në shenjën këtiri. I begat është e që ndonë, të jështë pushtetit që të sëndi dhe ishë gjithë fëgjishën për shdo gjë. Tha eshte aty dhe pushoni se s'pazin i kuptu as gjas nga s'par nuk pazin i shku akoma këte islam madhështor. Në këte besim të fatundër në sundë, a i që kryoj qejtë e tokën ka problem një faraon, një kryes të tokët. Kella i në maja robbi së jahdin, tha kur eshte aty se i zotim kur nuk dëm humë, të mudhzojnë. I tha ku me të mudhzojnë, ma humbëm. Edhe në kur s'foli, se mu se kështë i gjo plus profetve tje, folte direkte me të madhi zot. Direkt. I drejtohet vetë së ndjozi gjithësis, tha atë shkopin që e këndorë, profeti madhë, thimi. Atë shkopin që e këndorë, shkopin e mrekullive. Tha drejtoja detit dhe mbaroj historia. Drejtoja drejt detit dhe mbaroj historia bashkë me faraonin. Dhe Musa a.s. dhe vetën me qudi drejton shkopin detit dhe hapet detit, e gjenë këtë në Kuran, e gjenë këtë unë nëngjil, e gjenë këtë në Zubur, dhe gjenë këtë urat, ku të dush e gjenë këtë histori? E pa diskutushme. Dhe i madhi Zot e hap detin për Musan dhe Beni Israilët, aty ku asnjë nuk mban të shpres, ku ka gjë të rëndë për sundusin e madhë gjësis, po t'i bohu Musa, mos u bë faraon. Do t'hapet deti, do t'hapet jeta, do t'hapet familja, do t'hapet risku, do t'hapet jeta, do vdesësh lehtë, do shkosh në gjenet kur je në rrugën e Musas. S'ke për të pa pikën e hajrit kush do qofsh në qofse je faraon, s'ke për të pas kush lumturi dhe gzim, ke për të vdekë rëndë dhe ke për të shkun gjenet. Kaloi Musa alejhiselam, kaloi me ishte llogarit koha. Kur kaloi i fundit atje, futet faraoni me ushtrinë këtu. Guxoi të futet edhe në rrugën që u hap. Kur u fut aty dhe u fut gjithë ushtria, po arrisni nanën e kundër, shumë ndosi i madh i gjithësisë i jep urdhër detit dhe i mbyllet dhe faraoni i pari mbytet. Bashkë me të dhe ushtria. Dhe s'mbeti gjë me fol ato që ishin me Musën më. Dhe i mbeti Musa alejhiselam me fol pafund.
për atë që i boni Allahu madhnushëm për të e për njerëzit e devotshëm dhe për ta mësuar ne nga Kurani famlar se ç'bën i madhi Zot me të mirët dhe si i dënon të këqijt, se ç'bën i madhi Zot me të drejtët dhe si i dënon zullumqtarët, dhe ç'bën i madhi Zot me sinqertit dhe ç'bën i madhi Zot me hipokritët. Dhe faraoni i parë këto zullumqtarët, kriminalët në botë gjatë historikut morin qafë të tjerët. S'është probleme se veta i humbi dhe thot Kurani famlar tani tregon një skenë mbas i vdes. Sa vdes? Je, i del shpirti, e takoj në engjit, thot besova në Zot. E morin qafë gjithë këto në gjenem i qoj, se thot Zotin Kurani do i pri poplit vetë për në gjenem. Sa vdish, thot Zotin Kurani, kjo është realiteti i padiskutueshëm, tha unë besova në Zotin e Musas. I thoj në engjit, elan, ka da sajde me në kablo, kumë të minel më fësidin. Tha tani përna bëhesh besimtar, ishe shkatrimtar dhe kriminel më përpara, s'ka ma, po vdish një riu, mbyllet libri logaritet pra të që ka bo padal shpirti nga trupi. Isha dhe i madhi Zot në rrugën e Musasit Muhammed a.s. kurt kriminelve zullumqarëve.